Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajre kullehu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilejke nas'a wa nahfid narju rahmeteke wa nahsha adhabeke inna adhabeke bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje, të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti, të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë, o Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde, drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajre kullehu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilejke nas'a wa nahfid narju rahmeteke wa nahsha adhabeke inna adhabeke bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje, të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti, të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë, o Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde, drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajre kullehu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilejke nas'a wa nahfid narju rahmeteke wa nahsha adhabeke inna adhabeke bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje, të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti, të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë, o Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde, drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajre kullehu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilejke nas'a wa nahfid narju rahmeteke wa nahsha adhabeke inna adhabeke bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje, të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti, të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë, o Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde, drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajre kullehu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilejke nas'a wa nahfid narju rahmeteke wa nahsha adhabeke inna adhabeke bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje, të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti, të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë, o Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde, drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit, Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke. Wa nu'minu bike Wa natawakkal alejke Wa nuthni alejke khajra kullahu Nashkuruke wa la nakfuruke Wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid Narju rahmataka wa nakhsha adhabaka Inna adhabaka bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajra kullahu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajra kullahu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajra kullahu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke wa nuthni alejke khajra kullahu nashkuruke wa la nakfuruke wa nakhla wa natruku man yafjuruke Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik O Allah ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuke wa nastaghfiruke wa nu'minu bike wa natawakkal alejke. ونثني عليك خير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلى ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونحشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nuthni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nuthni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nuthni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nuthni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhik. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët. Duaja e Kunutit. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkal alayka wa nuthni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka. ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. O Allah, ne kërkojmë ndihmë prej Teje dhe kërkojmë falje prej Teje. Të besojmë Ty dhe mbështetemi vetëm tek Ti. Të lavdërojmë për çdo të mirë, të falënderojmë dhe nuk të mohojmë, dhe largohemi nga ata që të kundërshtojnë. O Allah, vetëm Ty të adhurojmë dhe për Ty falemi dhe bëjmë sexhde. Drejt Teje përpiqemi dhe nxitojmë, shpresojmë mëshirën Tënde dhe i frikësohemi dënimit Tënd, sepse dënimi Yt i kap jobesimtarët.